Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. I madhruar është ai që në dorën e fuqisë së tij është i tërë sundimi dhe ai ka fuqi mbi çdo send. Ai është që krijoi vdekjen dhe jetën për t'ju provuar se cili prej jush është më vepërmirë. Ai është ngallënyesi, mëkatfalësi. Ai është që krijoi 7 qiej palë mbi palë. Në krijimin e Mëshiruesit nuk mund të shohësh ndonjë kontrast, andaj drejto shikimin se a e sheh ndonjë qarje. Mandej, her pas here, drejto shikimin, e shikimi do të kthehet te ti i përulur dhe i molisur. Ne qiellin më të afërt e kemi zbukuruar me kandila, yje ndriçuese, dhe ata i kemi bërë gjuajtës kundër djajve, të cilave u kemi përgatitur dënim me zjarr shumë të madh. Dënimi në xhehenem është edhe për ata që nuk i besuan Zotit të tyre, sa vend i keq është ai. Kur të hidhen në të, ata do t'ia dëgjojnë atij ushtimën e ai vlon. Nga zemërimi ai gati coptohet, sa herë që hidhet në të ndonjë turm, roje i pyet: a nuk ju pat ardhur juve ndonjë pejgamber qortues? Ata thonë: po, na erdhi pejgamberi, por ne e përgënjeshtruam dhe ne u tham: Allahu nuk shpallë asgjë e ju nuk jeni tjetër vetëm se një humbje të madhe. Dhe thonë: sikur të kishim dëgjuar dhe pasur mend, ne nuk do të ishim ndër banuesit e zjarrit. Pra, i pranojmë mëkatet e veta, banuesit e zjarrit qofshin larg mëshirës. Ata që pa par i frikësoheshin Zotit të vet, për ta ka falje dhe shpërblim të madh. E ju fshihnie ose thonje fjalën tuaj haptas, ai s'ka dyshim se e di çka fshehni në zemrat tuaja. A nuk e di ai që ka krijuar, kur dihet se ai depërton në thellësitë të sekreteve, i njeh hollësitë. Ai është që juve tokën u a bëri të përshtatshme, andaj ecni në përpjesë të saj dhe shfrytëzoni begatitë e tij, me që vetëm te ai është e ardhmja. A u garantuat ju prej atij që është në qiell që të mos ju fshafit, të mos u lëshoj toka kur të dridhet? A u garantuat ju prej atij që është në qiell që të mos lëshoj kundër jush ndonjë stuhi me rrebesh kurrësh, e pra do të kuptoni se si është ndëshkimi im. Edhe ata që ishin para tyre përgënjeshtruan, por çfarë ishte dënimi im? A nuk i shikuan ata shpezet përmbi ta krah hapur dhe kur krahit i palojnë, ato nuk i mban në ajër pos fuqiplotit. Ai është që çdo send e sheh dhe e di. Kush është ajo ushtri juaja që do t'ju ndihmoj pos Mëshiruesit? Është e vërtet se jo besimtarët gjenden në një mashtrim të madh. Kush është ai që ju ushqen, po që sa ai u ndërpret furnizimin e vet? Jo askush, por ata vazhdojnë me arrogancë e kundërvënie. A është më i udhëzuar ai që ecën i përmbysur me fytyrë në tokë, apo ai që ecën në pozicion qëndrues rrugës së drejtë? Thuaj, ai është që ju krijoi, ju dhuroi të dëgjuarit, të parit dhe mendjen, kurse pak po falendroni. Thuaj, ai është që ju krijoi e ju shërmoi në tokë dhe vetëm te ai do të tuboheni. E ata po thonë: kur do të se ndërtohet ky premtim, po që se jeni të vërtet? Thuaj, atë e di vetëm Allahu, e unë jam një qortues që ju bën me dije. Kur ta shohin atë xhehenemin se po u afrohet, fytyrat e atyre që nuk besuan u shumtohen dhe u thuhet: ky është ai që ju e kërkonit sa më shpejt. Thuaj, më tregoni pra, nëse Allahu më merr shpirtin mua dhe atyre që janë me mua, ose na mëshiron, kush do t'i mbrojë jo besimtarët për një dënimi të mundimshëm? Thuaj, ai është mëshiruesi, atij kemi besuar dhe vetëm tek ai jemi mbështetur, kurse ju do ta kuptoni se kush një mend është ai i humburi. Thuaj, më tregoni nëse uji juaj humbet në thellësi, kush do t'ju sjell ujë mbi tokësor burimor? Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Nun, betohem në pendën dhe në atë çka shkruajnë. Ti me dhuratën pejgamber e Zotit tën nuk je i çmendur. Dhe se ti pa dyshim do të kesh problem të pandërprer. Vërtet, ti je në një shkallë të lartë morali. Më vonë ti do të shohësh edhe ata do të shohin. Se cili prej jush është i çmendur. S'ka dyshim se Zoti yt është ai që e di më së miri se kush është ai që ka humbur prej rrugës së tij dhe ai di më së miri për të udhëzuarit. Andaj ti mos u pajto me gënjeshtarët,
Ata kanë dëshirë që ti të bësh lajka. Mos e respekto askë që betohet shumë dhe është i poshtër, që është përgojues e bën fjalë ndër njerëz. Shumë kopras ndaj rrugës së mbar, i pafrenueshëm mëkatar, që është shumë i vrasht, më në fund edhe kopil nuk i dihet baba. Mos e respekto vetëm pse ka pasuri e djem. Kur ati lexon ajetet tona, ai thot, legjenda të parëve. Ne do ta dëmkosim atë në turi, në hund. Ne i sprovuam ata me kasit, sikurse i kemi pas provuar pronarët e kopshtit, kur u betuan se do të vjelin atë herët në agim. E nuk than kur u betuan në dasht Allahu, inshallahu, e sa që në ta fjetur atë kopshtin e goditi një bela nga Zoti yt. Dhe ai gdhiu si të ishte i vjel. Ata në mëngjes thërritni njëri tjetrin, grihuni herët te prodhimet e tuaja nëse doni t'i vilni. Dhe ata vajten duke përshpëritur në mes vete të mos i dëgjojnë kush, të mos lejojnë të afrohet sot në të asnjë i varfër. Dhe vazhduan herët në atë qëllimin e përcaktuar të tyre. E kur e pan atë, than, s'ka dyshim ne kemi humbur rrugën. Jo, ne nuk kemi humbur rrugën, por pas kemi mbetur pa të. Ai me maturi prej tyre tha, a nuk ju thash përse nuk e përmendni Zotin? Atëherë ata than, i pafajshëm është Zoti ynë, ne ishim të padrejt. Dhe u kthyen e po e qortojnë njëri tjetrin. Than, të mjerët ne, vërtet ne ishim jashtë rrugës. Shpresohet se Zoti yt do të na zëvendësojë me ndonjë edhe më të mirë se ai, ne në të vetëm te Zoti ynë mbajmë shpresën. Ja, kështu do të jetë dënimi i Mekasve, ndërsa dënimi i botës tjetër do të jetë shumë më i ashpër, sikur të jenë që e kuptojnë. Është e sigurt se për të devotshmit do të ketë te Zoti i tyre kopshte të begatshme. A do t'i bëjmë kriminalet të barabartë me muslimanët? Ç'është me ju, si gjykoni ashtu? A mos keni ndonjë libër e prej saj mësoni? E ju do të keni atje çka të dëshironi. A mos keni ndonjë zotim të fortë prej nesh që vazhdon deri në kiamet, se do të arrini atë që dëshironi? Pyeti ata se cili është prej tyre që u garanton atë. Apo ata kanë ortak, zota, që u garantojnë, pra le të sjellin ortakët e vet nëse e thon të vërtetën. Përkujto ditën kur ashpërsohet çështja deri në kulm, në kiamet, e ata do të ftohen për të bërë sejdë, po nuk mundën. Shikimet e tyre janë të përullura dhe ata i kaplon poshtërimi, kur dihet se ata kanë qenë të ftuar të bëjnë sejdë sa ishin të shëndosh, e ata talleshin. Pra më lë mua dhe ata që e mohojnë këtë Kur'an, ne do të afrojmë ata dal nga dal të dënimi prej nga nuk presin. Dhe atyre unë u jap afat, sepse ndëshkimi im është shumë i fortë. A mos kërkon ti prej tyre shpërblim, e ata janë të ngarkuar me dhënjet. A mos te ta është e fshehta e lehfi mahfullit, e ata prej aty trumbetojnë se janë të mirë. Po ti bëhu i durueshëm ndaj caktimit të Zotit tënd, e mos u bë si ai peshkut në kohën kur pa thirrur Zotin dhe ishte i mllefosur. Sikur të mos i afrojë atij mëshirë nga Zoti i tij, do të hidhej në shkretëtir i demoralizuar. Po Zoti i tij e bëri atë të zgjedhur prej të mirëve. E ata që nuk besuan gati sa të zhduken me shikimet e tyre kur dëgjuan Kur'anin, e nga inati than, ai është i mirë. Po ai, Kur'ani, nuk është tjetër vetëm se këshill për botën e njerëzve e të gjinëve. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Momenti i katastrofës së përgjithshme, kiameti. Ç'është kiameti? Çka të mësoj ty se ç'është kiameti? Themudi dhe Adi përgënjeshtruan tronditjen, kiametin. Sa i përket Themudit, ata u shkatruan me krizmë të tmerrshme, ndërsa Adi është shkatruar me një erë të fortë të pakufishme. Atë ai e lëshoi kundër tyre 7 net e 8 ditë rresht, kur shihje njerëzit në to të rrëzuar si të ishin trupa hurmash të zgavëruara.
A e sheh prej tyre ndonjë që ka mbetur? Erdhi faraoni dhe ata që ishin para tij, si dhe të përmbysurit, fshatrat e popullit të Lutit me punë të gabuara. Ata kundërshtuan të dërguarin e Zotit të tyre, e ai i dënoi ata me një dënim edhe më të madh, prej dënimeve të mëparshëm. Pasi që u i patvërshuar, ne ju bartëm në anije. Për ta bërë atë ngjarje për kujtim për ju dhe për ta ruajtur atë veshët që janë përkujtues. E kur të fryhet në sur një e frym, dhe të ngrihet toka e kodrat e të mëshojnë njëra tjetrës me një të goditur. Në atë kohë ndodh e vërteta kiameti. E qielli qahet pse ai atë ditë është i raskapitur. Dhe engjëjt që ndrojnë në skajet anët e tij, e atë ditë 8 engjëj e bartin mbi vete arshën e Zotit tënd. Atë ditë ju do të ekspozoheni para Zotit, duke mos mbetur në fshehtë asnjë sekret juaj. Kujt i jepet libri i vet nga e djatha e tij, ai do të thotë: O ju që lexoni e librin tim. Unë kam qenë i bindur se do të jap llogarin time. Dhe ai atëherë është në një jetë të kënaqshme, në një xhenet të lartë. E pemët e tij i ka krejt afër. E thuhet, hani e pini shishëm, nga se në ditët e kaluara ju e përgatitët këtë. Ndërkaq, kujt i jepen librat e veta nga e majta, ai thot: O mjeri unë, të mos më jepej fare libri im, dhe të mos disha fare se çka është llogaria ime. Ah, sikur të kishte qenë ajo vdekja e parë, mbarimi amshueshëm për mua. Pasuria ime nuk më bëri fare dobi. U hoq prej meje çdo kompetencë imja. U thuat zebanive, kapni atë, vënja prangat, pastaj atë shtinje në xhehenem. Mandej lidhni atë me një zinxhir të gjatë 70 kut. Pse ai ka qenë që nuk besoi Allahun e madhëruar. Ai nuk nxiste për t'i ushqyer të varfërit. Ai sot nuk ka këtu ndonjë mik. As ushqim tjetër përveç të shplarave, që atë nuk e ha kush pos mëkatarëve. Pra unë betohem në atë që e shihni, edhe në atë që nuk e shihni. Se me të vërtet ai, Kurani, është fjalë e Zotit që e lexoni dërguari i ndershëm. Ai nuk është fjalë ndonjë poeti, po ju nuk besoni. Nuk është as fjalë ndonjë falltori, po ju nuk besoni. Është zbritje për Zotit të botëve. Sikur të trillonte ai, Muhamedi, për ne ndonjë fjalë. Ne do ta kapim atë me fuqinë tonë. E pastaj do t'ia këputnim atij arterin e zemrës. Askush prej jush nuk do të mund të ndërhynte për mbrojtjen e tij. Ai, Kurani, është këshill për të ruajturit. S'ka dyshim se ne dim që prej jush ka që e përgënjeshtrojnë. Ai, Kurani, një mend do të jetë dëshpërim për jo besimtarët. Ai është e vërtet bindëse. Andaj ti lartësoje nga të metat Zotin tënd të madhëruar. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Një lutës e kërkoi dënimin e pashmangshëm. Për jo besimtarët, atë dënim s'ka kush që mund ta ndalë. Ai dënim vjen nga Allahu, pronari i shkallëve të larta në qiej. Atje ngjiten engjëjt dhe shpirti Xhibrili në një ditë që zgjat 50.000 vjet, ose lartësia e atyre shkallëve është 50.000 vjet. Ti, pra, duro me një durim pa ankesë të mirë. Atyre u duket ai larg, kurse neve ai na duket afër. Dita kur qielli të bëhet si kallaj i shkrir, kodrat të bëhen si leshi i lënurur, dhe asnjë mik nuk pyet për mikun. Edhe pse ata shihen ndërmjet vete edhe njihen, po ikin për njëri tjetrit, kriminali dëshiron sikur të kishte paguar dënimin e asaj dite me bijtë e vet, dhe me gruan e vet dhe me vëllain e vet, edhe me të afërmit e tij që ai të ata mbështetej, edhe me krejt çka ka në tokë e vetëm të kishte shpëtuar. Jo, kurse si, ajo para është ledha, flaka, emri i xhehenemit, është që heq kapakët e kokës.
që e theret tërheq prej vetes atë që është zbrapsur e larguar prej besimit, dhe që ka tubuar pasuri dhe e ka ruajtur fshehur, është e vërtetë se njeriu është i prirur të jetë i padurueshëm. Pse kur e godit ndonjë e keqe, ai ankohet së tepërmi. Ndërkaq, kur e gjen e mira, ai bëhet tepër koprac. Përveç atyre që falen, të cilët janë të rregullt në faljen e namazit të tyre, dhe ata që në pasurin e vet kanë ndarë një pjesë të caktuar për lypsin dhe për nevojtaren që nuk lyp, edhe ata që e besojnë bindshëm ditën e gjykimit, edhe ata që i friksohen dënimit nga Zoti i tyre, sepse është e vërtetë që nuk ka shpëtim prej dënimit nga Zoti i tyre, edhe ata që janë ruajtur prej punëve të ndyra amorale, me përjashtim ndaj grave të veta dhe ndaj robreshave që i kanë në posedim, ata nuk qortohen për to. E kush kërkon përveç tyre, të tillët janë të shfrenuar, meritojnë dënim. Edhe ata që janë besnik ndaj amanetit që u është besuar dhe ndaj premtimit të dhënë. Edhe ata që dëshminë e vet e zbatojnë, nuk e mohojnë, nuk e fshehin. Edhe ata që janë të kujdesshëm ndaj rregullave të namazit të tyre, të tillët janë në xhenete dhe janë të nderuar. Ç'është me ata që nuk besuan dhe zgjasin qafat nga ti? Ulen në grupe në të djathtë e në të majt teje. A dëshiron secili prej tyre të hyjë në xhenetin e begatshëm? Kurse si, ne i krijuam ato nga ajo çka ata e dinë. Pra, betohem në Zotin e lindjeve e të perëndimeve se ne kemi fuqi. Të zëvendësojmë me më të mirë se ata dhe ne nuk mund të na ndal kush para. Po t'i lëri ata të zhyten edhe më thellë në të kota dhe të dëfrehen deri që të ballafaqohen në ditën e tyre që po u premtohet. Ditën kur duke u ngutur dalin prej varreve sikur nguteshin te idhujt. Me shikimet e tyre të përulura i ka kapluar poshtërimi, ajo është dita që ka qenë premtuar. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Ne e dërguam Nuhun e populli vet dhe i tham: tërhiqja vërejtën popullit tënd para se ata t'i godas dënimi i rënd. Ai tha: o populli im, unë jam i dërguar te ju, jam i qartë. Adhuroni Allahun, kini frikë prej tij dhe mua më dëgjoni. Ai u fal juve nga mëkatet tuaja dhe u vazhdon jetën deri në një afat të caktuar, pa u dënuar, e kur të vijë afati i caktuar prej Allahut, ai nuk shtyhet për më vonë, nëse jeni që e dini. Ai tha: o Zoti im, unë e thira popullin tim natën e ditën. Po thirrja ime vetëm u ashtoi ikjen. Dhe sa herë që unë i thërritja ata për t'u falur ti mëkatet, ata i vënin gishtat e tyre në vesh dhe e mbulonin kokat me teshat e tyre dhe vazhdonin atë të tyren me një mendimallësi të fortë. Pastaj unë i kam thirrur ata haptazi. Pastaj unë thirrjen u drejtoja atyre haptazi e shumë herë edhe fshehurazi. Unë u thash: kërkoni falje Zotit tuaj, se ai vërtet fal shumë. Ai ju lëshon nga qielli shi me bollëk. Ju shumon pasurinë dhe fëmijët, ju bën të keni kopshte dhe ju jep lumenj. Ç'është me ju që Allahu nuk i shprehni madhërinë që e meriton? Kur ai ju krijoi në disa etapa, a nuk e keni parë se si Allahu krijoi 7 palë qiej në kate? Dhe në ta hënën e bëri dritë, diellin e bëri ndriçues. Dhe Allahu u shpiku juve prej tokës si bim. Pastaj ju kthen në të pa dyshim ju nxjerr sërish. Allahu juve u a bëri tokën të sheshtë, që në për të esni rrugëve të gjera. Nuhu tha: Zoti im, ata më kundërshtuan, ata shkuan pas atyre pasanikëve, të cilëve pasuria dhe fëmijët e tyre vetëm u ashtuan dëshpërimin. Dhe ata pasanikët u kurdisën atyre kurthe shumë të mëdha. Dhe u than: mos braktisni zotat tuaj kurse si, mos braktisni Vedan, as Suvan e Jeguthin, Jeukën e Nesren. Dhe ata i bën të humbur shumë sish, e ti zullumqarëve mos u jep tjetër, por vetëm humbje.
Për shkak të mëkateve të tyre, ato u përmbytyn dhe menjëherë u futën në zjarr dhe ata, përveç Allahut, nuk gjetën ndihmëtar. E Nuhu tha: O Zoti im, mos lë mbi tokë asnjë nga jo besimtarët. Sepse nëse ti I lë ata, robërit tu do t'i humbin dhe prej tyre nuk lind tjetër vetëm të prishur e jo besimtar. Zoti im, më fal mua dhe prindërit e mi dhe ata që hynë në shtëpinë time duke qenë besimtar edhe besimtarët e jo besimtarët, ndërsa jo besimtarëve mos u shto tjetër vetëm dëshpërim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Thuaj, mu shpallet se një grup I vogël nga xhinët I vuri veshën dhe dëgjoi Kur'anin dhe kur u kthyen të vetët thanë: Ne kemi dëgjuar një Kur'an që mahnit, që udhëzon në të vërtetën, andaj ne I besuam atij dhe Zotit ton, kurse si nuk do t'i shoqërojmë më askë. Dhe se lartësia e madhëruar e Zotit tën nuk është që ka as grua as fëmijë. S'ka dyshim se ai mendje lehti jon fliste të pavërteta ndaj Allahut. Ndërsa ne kemi pas menduar se as njerëzit as gjinët nuk flasin gënjeshtra për kitazi me Allahun. Dhe se ka pasur burra për njerëzve që kërkonin ndihmë prej disa gjinëve dhe ashtu u ashtonin atyre edhe më shumë arrogancën. Dhe se ata njerëzit kanë menduar, siç keni menduar edhe ju, se Allahu nuk ka për të ringjallur askë. Dhe vërtet, ne kemi hulumtuar të arrim qiellin, po atë e gjetëm përplot roje të forta dhe me shkëndija zjarrit që djeg. Dhe ne më parë hulumtonim në vend vështrim për të dëgjuar, e kush përpiqet të dëgjoj tash, ai has në pusinë e shkëndijës së zjarrit. Ne nuk e dim se me këtë përgatitje të qiellit është për qëllim ndonjë e keqe për ata që janë në tokë, apo Zoti I tyre dëshiron që ata t'i udhëzojë. Është e vërtet se prej nesh ka të mirë, po ka edhe që nuk janë as të mirë, sepse ne kemi qenë në drejtime të ndryshme. Dhe ne kemi qenë të bindur se Allahut nuk mund t'i shmangemi në tokë, as nuk mund t'i shpëtojmë atij duke ikur. Dhe ne, sa po e dëgjuam udhëzimin, Kur'anin, I besuam atij, e kush e beson Zotit të vet, ai nuk I friksohet ndonjë dënimi e as ndonjë padrejtësie. Është e vërtet se prej nesh ka besimtar, musliman, dhe prej nesh ka që janë jashtë rrugës jo besimtar, e kush e pranoi Islamin, të tillët mësojnë rrugën e shpëtimit. Ndërsa ata që lëshuan rrugën, ata u bën lëndë e xhehenemit. Sikur ata idhujtarët t'i përmbaheshin rrugës së drejtë, ne do t'ju lëshonim atyre ujë me bollëk. Për të sprovuar me të, e kush ia kthen shpinën adhurimit ndaj Zotit të vet, ai e shpije atë në vuajtje të padurueshme. Dhe mua më shpallet, e vërtet xhamit janë veçantë për të adhuruar Allahun, e mos adhuroni në to askë tjetër me Allahun. Dhe se kur I ngrit robi I Allahut të adhuroj atë, ata, gjinët ose idhujtarët, gati hipnin njëri mbi tjetrin për të dëgjuar. Thuaj, unë dëshiroj vetëm Zotin tim dhe atij nuk I bëj asnjë shok. Thuaj, unë nuk kam në dorë që t'ju largoj dënim, as t'ju sjell dobi. Thuaj, është e vërtet se mua nuk më mbron askush prej dënimit të Allahut dhe përveç tij unë nuk gjej mbështetje. Nuk kam në dorë tjetër përveç kumtimin prej Allahut dhe përveç shpalljeve të tij. Kush e kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij, I tij është zjarri I xhehenemit, aty do të jem përgjithmonë pa mbarim. Derisa kur ta shohin atë që u premtohet, atëherë do të kuptojnë se kush është më I dobët në ndihmë dhe më I vogël në numër. Thuaj, unë nuk e di a do të jetë afër ajo që u premtohet, apo Zoti im do ta vonoj atë shumë. Ai është që e di të fshehtën, por fshehësinë e vet nuk ja zbulon askujt. Me përjashtim të ndonjë të dërguari që ai do, atë botë ai vë roje para dhe prapa tij, kur I shpall fshehësinë. Për ta ditur, për të dukur se ata kanë kumtuar shpalljet e Zotit të tyre dhe sa ai ka përfshi atë te ata, dhe ai e di sasinë e çdo gjëje që ekziston. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. O ti I mbështjell, ngrihu për falje natën përveç një pjesë të vogël të saj, gjysmën e saj ose diç më pak se gjysmën.
ose shto diç prej saj dhe Kuranin lexoje me vëmendje. Ne do të shpallim ty fjalë të rëndë, të madhe. E s'ka dyshim se aktiviteti i natës është fuqizues dhe fjalë më e qartë. Vërtet, ti gjatë ditës ke angazhim të gjatë, të madh. Po ti përmende Zotin tënd dhe plotësisht përkushtoju atij. Zoti i lindjes dhe i perëndimit nuk ka Zot tjetër vetëm ai, pra atë merr për mbështetje. Dhe ki durim ndaj asaj që të thonë dhe largohu atyre i matur. Dhe më le mua për ata gënjeshtarët pasanik dhe jepu atyre pa kafat. Se me të vërtet te ne ka pranga e zjarr. Edhe ushqim që nuk gëlltitet edhe dënim të dhëmshëm. Atë ditë kur toka e kodrat të dridhen e kodrat bëhen rëshqitëse. Ne dërguam të ju të dërguar që dëshmon kundër jush, ashtu siç patëm dërguar edhe te faraoni të dërguar. E faraoni e kundërshtoi të dërguarin, andaj ne i dham atij një dënim të rëndë. Nëse ju mohoni, si do të mbroheni në një ditë që fëmijët do t'i bëj pleq? Atë ditë qielli do të qahet dhe premtimi i tij do të realizohet. Këto janë një përkujtim qortues e kush do ai e zgjedh rrugën për te Zoti i vet. Zoti yt e di se ti dhe një grup e atyre që janë me ty kaloni në adhurim më pak se 2/3 e natës ose gjysmën e saj e 1/3 e saj. Allahu e di gjatësinë e natës dhe të ditës, dhe ai e diti që ju nuk do të mund t'i përmbani asaj, andaj u lehtësoi juve, pra falnu duke lexuar Kur'an se t'ju vijë më lehtë prej namazit. Ai e diti se nga ju do të ketë të semur dhe të tjerët që gjallërojnë nëpër tokë duke kërkuar nga bagëtitë e Allahut dhe të tjerë që luftojnë në rrugën e Allahut. Pra falnu dhe lexoni se të jetë më lehtë për ti dhe kryeni me rregull faljen, jepni zakatin, huazoni, jepni sadaka, për hir të Allahut hua të mirë, se çka të përgatitni për veten tuaj për të mirave, atë do ta gjeni te Allahu edhe më të mirë dhe shpërblim më të madh. E kërkoni falje prej Allahut, se Allahu është mëkatfalës, mëshirues. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. O ti i mbuluar, ngrihu dhe tërhiqu vërejtjen duke i thirrur, dhe madhëroje Zotin tënd, dhe rrobat tuaj pastroj, dhe të keqes së ndyr largohu, dhe mos u mbur me atë që jep e të duket shumë, dhe për hir të Zotit tënd duro, kur të fryhet në surr, atëherë ajo ditë është e vështirë. Për jo besimtarët është jo e lehtë. Ti më le mua dhe atë që e krijova të vetmuar, dhe bëra këtë pasuri të madhe, e bëra edhe me djem që i ka me vete, dhe unë i lash në disponim të gjitha mundësit. E ai lakmon që t'i shtoj edhe më tepër. E jo se ai vërtet ishte mohues i fakteve tona. Atë do ta ndrydhi me një dënim të rëndë e të padurueshëm. Pse ai shumë mendonte, radhite e përgatiste për Kuranin. Qofti shkatruar, po si perceptonte, prap qofti shkatruar, po si perceptonte. Ai sërish thelloi në mendime, pastaj mroli dhe bëhej edhe i vrasht. Pastaj ktheu shpinën me mendje madhësi. E tha, ky Kurani nuk është tjetër vetëm se magji që përcjellët prej të tjerëve. Ky nuk është tjetër përveç fjalë njerëzish. E unë atë do ta hedh në sekar. Ku e di ti se çka është sekar? Ai nuk lësen të mbetet pa e djegur. Ai është që u aprish dhe u anxhin lëkurat. Mbikëqyrës mbi të janë 19. E mbikëqyrës të zjarrit ne nuk bëjmë tjetër përveç engjive dhe numrin e tyre të përmendur në Kur'an nuk e bëm për tjetër, por vetëm si sprovë për ata që nuk besuan, e që të binden ata që u është dhënë libri, e atyre që besuan të shtohet besimi, e atyre që u është dhënë libri dhe besimtarët të mos kenë dyshim, dhe ata që zemrat i kanë të semura dhe jo besimtarët të thonë, ka dashte Allahu me këtë shembull. Ja ashtu, Allahu e lë të humbur atë që do, e ushtrin e Zotit tënd nuk e dikush posa ti, e ai, sekari,
nuk është tjetër vetëm se një përkutim për njerëz. Jo, nuk është ashtu, pasha hënën, edhe natën kur tërhiqet, edhe agimin kur agon. S'ka dyshim se ai, se kari, është një nga belat më të mëdha, është të vërejtje për njerëz. Për atë nga mese juaj që dëshiron të përparoj në të mira apo të ngec. Se cili njeri është peng i veprës së vet, përveç atyre të djallëtëve, që janë në xhenete e i bëjnë pyetje njëri tjetrit. Përkitazi me kriminalët e u thonë, çka u solli juve në sekar? Ata thonë, nuk kemi qenë për atyre që faleshin, që bënin namaz. Nuk kemi qenë që ushqyenim të varfërit. Dhe kemi qenë që përziheshim me të tjerët në punë të kota. Dhe kemi qenë që nuk e besonim ditën e gjykimit. Derisa na erdhi e vërteta vdekja. E tani më atyre nuk u bën dobi ndërmjetësimi i ndërmjetësuesve. Po çka kishin ata që largoheshin prej këshillës Kuranit? Ata ishin si gomar të trembur, të egër, që ikin prej luanit ose prej gjaktarit. Veç kësaj, se cili prej tyre dëshironte t'i jepi i libri posaçëm, i hapët, i qartë. E jo, por ata janë që nuk frikson botës tjetër. Dhe jo, se ai, Kurani, është këshilla e lartë. E kushdo këshillohet me të. Po ata nuk mund të marrin mësim prej tij, vetëm nëse Allahu di, ai është i denjë për t'ju ruajtur dhe i denjë për falje mëkatesh. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Betohem në ditën e Kiametit. Betohem në shpirtin që është shumë qortues. A mendon njeriu se nuk mund t'i tubojmë eshtrat e tij? Po, do t'i tubojmë, duke qenë se ne jemi të Zotët, t'ia rikrijojmë si kanë qenë edhe majat e gishtave të tij. Por njeriu dëshiron të vazhdojë edhe më tej në mëkate. Andaj dhe pyet, kur është dita e Kiametit? E kur të merren syt të parët, e të zëhet hëna e rësohet dhe të bashkohet dielli e hëna, atë ditë njeriu do të thotë, nga të iket. Jo, nuk ka strehim. Atë ditë vetëm te Zoti yt është caku. Atë ditë njeriu do të njihet me atë që çoi para dhe me atë që la prapa. Po njeriu është dëshmitar i vetvetes. Edhe nëse i paraqet arsyetimet e veta, ti, Muhammed, mos shqipto atë Kuranin me gjuhën tënde për ta nxënë atë me të shpejt, sepse ne e kemi për detyrë tubimin dhe leximin e tij. E kur ta lexojnë atë ti përcidhe me të dëgjuar leximin e tij. Dhe pastaj është obligimi yni që ta shkoqisim atë. Jo, nuk është ashtu, por ju jeni që e doni të ngutëshmen, dynjan, dhe e lini pas shpine atë të ardhmen, ahiretin. Atë ditë do të ketë fytyra të shkëlqyera, të gëzuara, që Zotin e tyre e shikojnë. Atë ditë ka fytyra edhe të vërazhda, që presin të thyet kurizi të shkatrohen. Jo dhe jo, po kur të arri shpirti në grop të fytit, të gjoksit, dhe thuat nga familjet e afërmit, kush do të shëroj, dhe ai bindet se ai po ndahet. E ti puqet kofsha për kofshe, ti vështirësohet gjendja, atë ditë vetëm te Zoti yt shkohet. Ai as nuk vërtetoi atë që duhej, as nuk u fal, por përgënjeshtroi dhe ktheu shpinën. Dhe shkonte te familja e tij me fodullëk. Të është afruar ty e keqja e tu afroft, ose i miri ti i miri, edhe njëherë tu afruar ty e keqja tu afroft. A mos mendon njeriu se do të lihet duke mos zënë asgjë pa kurfar përgjegjësie? A nuk ka qenë ai në një pikë ujë që derdhet? E pastaj u bë gjak i trash, e ai e krijoi dhe e përsosi. Dhe prej atij i bëri dy lloje, mashkullin dhe femrën. A nuk është ai Zot i fuqishëm që i ngjall të vdekurit? Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Vërtet ka kaluar një periudhë kohore
që njeriu nuk ekzistonte fare si një diçka i përmendur. Ne e krijuam për një ujë të bashkëdyzuar për të sprovuar atë, andaj e bëm të dëgjojë e të shohë. Ne udhëzuam atë në rrugë të drejtë, ai do të jetë mirënjohës ose përbuzës. Ne për jo besimtarët kemi përgatitur zinxhir, pranga e zjarr. S'ka dyshim se të devotshmit do të pinë nga gota që përzierja brenda saj është nga kafuri aromatik. Është një burim prej të cilit pinë robërit e Allahut dhe e bartin atë ku duan. Ata janë që zbatojnë premtimet e tyre dhe i friksohen një ditë e dëmi i së cilës ka përmasa të mëdha. Ata janë që për hir të tij u japin ushqim të varfërve, jetimëve dhe të zënëve robër. Ne po ju ushqejmë vetëm për hir të Allahut dhe për jush nuk kërkojmë ndonjë shpërblim e as falënderim. Ne i friksohemi dënimit Zotit tonë në një ditë që fytyrat i bën të zymta dhe është shumë vështirë. Po Allahu i ruajti ata prej sherrit të asaj dite dhe u dhuroi shkëlqim në fytyra e gëzim të madh. Dhe për shkak se ata duruan, i shpërbleu me xhenet dhe me petka mëndafshi. Aty janë të mbështetur në koltuk dhe aty nuk shohin as diell, vap e as të ftohtë. Hijet e tyre të pemëve janë afër mbi ta dhe kalaveshët e pemëve janë të qasur shumë afër. Dhe atyre u bëhet shërbim me endë dhe me gota të tejdukshme. Të tejdukshme nga argjenti që ata shërbëtorët i përcaktuan të jenë sa duhet, të mëdha o të vogla. Dhe u jepet të pinë aty gota të verës të përzier, zenxhebil, bim aromatike. Nga burim aty që quhet selsebil, i lehtë në të pimë. Dhe atyre u sidhen për shërbim djelmosha që për herë janë të tillë, sa që kur t'i kundrosh të duken si margaritar të derdhur. Dhe kur të shikosh aty, sheh begati të mëdha e zotërim, pron pasuri të madh. Kanë të veshura petka mëndafshi të hollë e të gjelbër, atlas dhe të mëndafshi të trash, brokat, janë të stolisur me byluzyk të argjend dhe Zoti i tyre u jep të pinë pije të pastër. Ky është problemi juaj, sepse angazhimi juaj ka qenë i pranishëm. Ne të shpallëm ty Kuranin në intervale pjesë-pjesë. Andaj ti bëhu i durueshëm deri në vendimin e Zotit tënd e mos dëgjo as mëkatar as jo besimtar. Adhuroje Zotin tënd mëngjes e mbrëmje. Dhe falu për hir të tij në një kohë të natës, mandej adhuroje atë edhe natën më gjatë. Vërtet, ata idhujtarët e duan shumë këtë jetë dhe e zën asgjë ditën e rënd që i pret. Ne i krijuam ata dhe ne e përsosën krijimin e tyre e sikur të duam, ne i zhdukim ata e zgjedhim të tjerë më të mirë se ata. Vërtet, këto janë një këshill e kush do e merr rrugën që e çon te Zoti i tij. Po ju nuk mund të doni gjë, po nëse do Allahu, e Allahu është shumë i dijshëm, shumë i urtë. Ai vetë që do e shtije në mëshirën e vet, kurse për zullumçarët ka përgatitur dënim të dhëmshëm. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Pasha errat që fryejnë një pas një, pa ndërprerë, që janë shumë të stuhishme e shkaktojnë furtunë. Pasha engjëjt që është besuar shpërndarja e rreve dhe që i shpërndajnë, dhe që ndajnë qartë të vërtetën nga e pavërteta, dhe ata që sjellin shpallje librat e Zotit të pejgamberët, si arsyetim ose si vërejtje. S'ka dyshim se ajo që premtoheni ka për të ndodhur patjetër. Kur yjet të shuhen dhe kur qielli të hapet dhe kur kodrat të coptohen dhe kur të dërguarve u është caktuar koha, e për cilën ditë atyre u është caktuar koha, për ditën e gjykimit kur drejtësia e Zotit ndan të mirën nga e keqja, e ku e di ti se çka është dita e gjykimit. Atë ditë është shkatrim për ata që përgënjeshtruan. A nuk i kemi shkatruar ne popujn më të hershëm, dhe pastaj pas tyre u shoqëruam të tjerë më të vonshëm. Ne ashtu bëjmë me kriminalët. Atë ditë është mjerim i madh për ata që përgënjeshtruan. A nuk u kemi krijuar juve nga një lëng i dobët, dhe atë e vendosëm në një vend të sigurt.
për deri në një kohë të caktuar. Dhe ne bëm përcaktimin e krijimit sa përcaktues të mirë jemi. Atë ditë është katrim për ata që nuk e njohën fuqinë tonë. A nuk e bëm ne tokën që në gjirën e vet mban, të gjallë dhe të vdekur. Dhe në të kemi vënë kodra të forta e të larta dhe ju dham të pini ujë që u arshuan etjen. Atë ditë është mjerim për ata që përgënjeshtruan. U thuat, shkoni te ai xhehenemi që ju e konsiderohet rrend. Shkoni te ajo hije, mjegull, që ka 3 degëzime, që nuk bën as hije, as nuk mbron prej flakës. Ai xhehenemi hedh gaca të mëdha si ndonjë kështjell, e që janë si të ishin deve të verdha shumë të shpejta. Atë ditë është katrim për mohuesit. Kjo është një ditë që ata nuk flasin. Atyre as nuk u lejohet që të arsyetohen. Atë ditë mjerë ata që përgënjeshtruan. Kjo është dita e gjykimit, u kemi tubuar juve dhe të mëparshmit. Dhe nëse keni ndonjë dredhi, atëherë bëni dredhira. Atë ditë është katrim për ata që nuk besuan. Dhe nuk ka dyshim se të devotshmit do të jenë nën hije pranë burimeve. Dhe kanë pemë çfarë të dëshirojnë. Hani e pini shishëm e me endje, për atë e keni vepruar. Ne kështu i shpërblejmë mirëbërësit. Atë ditë është mjerim për përgënjeshtruesit. Ju, jo besimtar në dynja, hani e kënaquni për pak kohë, sepse vërtet ju jeni rebel. Atë ditë është mjerim për ata që mohuan të mirat e Zotit. Dhe kur atyre u thuaj përkuluni, ata nuk përkuleshin. Atë ditë është mjerim për ata që përgënjeshtruan. Pra, cilës fjalë, libër, pas këtij Kuranit i besojnë.